Përshëndetje të gjithëve miq. Uh, Unë nuk jam shumë fan si TikTokut, me se e përdor sigurisht veçanërisht për të promovuar punën time. Dhe shumë personazhe shqiptare që shfaqen atje, të them të drejtën, nuk më lënë shije uh, pozitive. Përveç disa syresh. Njërin prej të cilëve e kam të ftuar sot në studion e BSM për të dhënë intervistën e tij të parë dhe e ka ekskluzive për kanalin tonë në YouTube, dhe jam shumë i lumtur për këtë gjë jam i sigur që njini më shumë atës e sa mua, me gjithëso unë kam 32 vite karierë në media, po ja që në këto kohë jetojmë, ku edhe brënda ditës, edhe brënda natës, mund të gdhiesh njëri i famshëm. Qezar El Tio është me mua në studio, mirë se vjen? Mirë se ju gjithë a bledi. <laughs> Ta me një unë të re. Me një unë të re, së <laughs> të mund më të bukur. <laughs> të shonë në formë, gjithësësi, po nuk ishte një proces i dhimshëm? Në, në fakt, të tem e vjo, se më ndihmuan edhe doktorët, ishit të gjitha të mira, kështu që nuk pato asnjë problem. Kështu që gjithçka është super. Po, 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 ishte super. Dhimbje tani jo. Jo, një jo, një jo, asnjë gjë, asnjë gjë. Të gjitha janë për bukurisë të doktorët kujdesën për mua. Fantastike. Por ka një problem, do thosha unë, se ne mi të qojmë veçanërish në TikTok, sigurisht edhe në Instagram, Facebook, në gjitha platformat oh. e reteve sociale, po veçanërish në TikTok, të kemi parë që ti ke një sens autoironie, dhe kjo është gjithë që më pëlqenë më shumë të këti, uh -huh. uh, pikërish për hundën, Po. Tani për çfarë do qeshësh ti dhe për çfarë na bësh dënëme për të qeshur me këtë hundën e re? Do jetë kjo në çiksia e vjetra. Po pa tjetër, po? tani una ndryshova hundën, është e njëjta hund, po pak më e vogël. Humori s'ka ndryshuar, una as të karakter nuk ka ndryshuar. E të njëjtë personazh do shikoni. Por që tani kam veshët ose jam që erosi. A do të thon tani do vazhdosh ti me të tjera? Do vazhdoj me të po... tjera, kemi akoma procedura për të bërë, po vin akoma gjëra të mëdha. Avash avash të gjitha. Mbas hundës do vi edhe Floku. Fantastike. Ja, kjo është një nga ata klientët bestik të i klinike, si që është klinika kej, okay, që faktikisht kujdeset shumë, si që po e thua është dhe ti një për, një për klientët. Që një vendimi vështirë? Në fillim, po. Të them të vërtetën, e, isha gati 5 muaj më për para, ta bëja, por e me ndova prap edhe më ndryshua mëndja se thash jo, pëse ta bëj, se arsua që do e bëja në filim ishte estetike. Aha. Por, arsia që e bëra tani, 5 muaj më pas, është uh, për shëndetin. Nuk më të merja... Kje probleme o, pra kisha me... probleme me frimarjen, edhe pra e bëra, edhe pas e bëra për arsujet estetike. Një rrugë dy punë. Po, fix. <laughs> shumë mire ke bërë. Qëfar të kanë thënë njerëzit, ndjekësit, djekësit? Unë e di që ti ledzon, për thua e se gjdo komend që po. të bëjnë, madje edhe i këthem përgjigje, gjë që është eve çandë, shumë, shumë e veçanë dhe shumë gjemirë. Qëfar të thanë së kur ti vendose të bëjë këtë ndërhyrë e kërëri që në hundë. Që është ikonike, unë dojë. Po, po, po. Së pari mora leje në fansave të mi, i pjeta njerë, në qofë se do një të abëjmë, në qofë operimin, duhet të plotësojmë ka qëmi lajka. I plotësuan lajkat brënda një dite. Me referendum të? Po, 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 po. Edhe i plotë suan lajka një ditë, kështu që edhe unë e kisha marrë vendimin që doja ta bëja, po doja të menja të shikoja edhe se qa vendimi kishin edhe fansat. I plotë suan por që nuk donin ta bëja. Mm -hmm. Nuk e kishin me rakste me qa do meren pas taj. <laughs> Gjetë gjitë mani, gjithë një gjithë gjithë së sësi për të marrë. Kur thua ti do meresh me hundën e reta, ja Po, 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 po. Ti se ke para koma mundën të ndërë? Se kam para koma, nuk kam... E kam një ide se si do dali, po rezultatet e kështu nuk i kam para koma edhe për zdo ti dit e dit, po pres ore, minut, në zdo Përpara se të në operacion, si do të tregoj një katalog, të thonë do kshu e do ashtu, do vetëm të zgjedh hundën tënde? Ëh uh, po, mund të zgjedhësh shumë të tënde ose mund të të sugjerojnë edhe ata një hundë që do shkoj me fytyrën tënde se unë Natalie për shemb mund të doja një hundë bashkullore edhe pak më të vogël, po jo shumë të vogël, po problemi duhet të shkojë edhe me fytyrën, duhet të kombinoj. Se për ndryshe për 5 ose 10 vite pastaj nuk do kombinoj hundën me fytyrën. Eksakt. Çfarë unë zëdhë ti, se kishe kështu pak tipike shqiptare. Tani ça ça unë do të quhet kjo greke, e, gjermane? Çfarë tipike shqiptare? <laughs> unë ai më ka thënë si Everest, po lëre fare. Ëh, <laughs> zgjodha një hund që kombinon me të gjithë fytyrën time. Në harmoni. Një harmoni, një hund normale. Shumë mirë. Me zi presim ta shohim edhe ne, megjithëse përfiturohet pak, pavarësisht se ti ke atë mafashë se sa e porosita, pashu, se se këndohen, e porosita e me të të motor të AMG 6.3. <laughs> Nëse kjo video ju përqeo, mos arunë të klikoni butonin like, gjithashtu në di të lirë për të ndarë me ndimin në komentet më poshtë. Mos arunë të abonojni duke klikuar e butonin subscribe në mënyrë që të informoheni automatikisht për të gjitha publikimet e videove të ardhshme.